Ndodhemi këtu në mjediset e stadiumit të qytetit të Durrësit, që prej dy ditësh këtu janë të vendosura qindra familje të cilat humbën banesat e tyre nga tërmeti i ditës së martë. Me atë çka kemi parë sot me kamerën e televizionit Adrianet, duket që një pjesë e këtyre familjeve janë drejtuar hoteleve ose banesave të afërmëve të tyre pasi kushtet atmosferike kanë bërë që ata të mos ta përballojnë dot qëndrimin në çatra. Ndërkohë që ne do të shohim tashmë se si po përballojnë ata që kanë ngelur në këto momente këtu. Nga golemi. Si pa me unë. Si e keni përballuar këto ditë? Mëromishin për jashtë, mëromishin për na çun hotel gjasme. Në orën 4 të mëngjesit na kanë ngrit për jashtë, sa thon do të çojmë në Kosovë. Se këtu ka ratë armeti i madh. As i plasariti shtëpia, absolutisht as i gjo. As i gjo shtëpia. E në fund fare më tha hik, unë nuk doja më hik. Tash nuk ike sepse nuk kam se ike. Na ka pru shteti këtu, na keni pru vetë. Na kemë pru shoqata kush është. Jo, tha, ne, tha, si shoqat, kishim drejt atë manim, tha, vetëm i natje, tha. Jo për natë, zgjidhje, tha, shko gjije. Ku të gjithë zgjidhje, tha, shpia prish. Ikë, tha, shko ku dush, tha, ka jërë. Qarë gjendje është aktualisht shpia juaj? Gjendje shpis teme ka marru me motor shpia. Hajde, hajde, shikoj e shpin të ka palatje tje. Në shkozet Durrës. Shkozet, Mikel, se jem shumë falës, jem shumë në trënditme. O, shpri shpia, komplet. Sa pjestar jeni? 5 pjestar. Burë, gru dhe 3 fëmit. Ku qëndroni tani? Ku do qëndroni tani? Së di, shteti e di se ku do naqoj. Naqoj, ku dojt ashti? Hajtë se po shkoj, po gjeva një njëri, dhe shkoj të ri javë, dy javë, nuk dijet ma, unë nuk kam ku të shkoj për Zotin. Nuk kam ku të shkoj. To kujtojnë, to vinë, marrin ima, marrin gjojna, e në hoteli vetë, i mori gjitha, në tha i kena bënë, ne tha ma, më kurrizin tonë, tha shoqata, ka pru bota, ka pru gjithë tonë ima për ne, nuk kam menu shoqata për ne, shoqata ka pas organizimin. Ska ditë me organizu që të hajë poplë gjithë një. Duhem të hajnë të fëmime, janë rrugët me gjithë. Ku të shkojmë?